Mirëmëngjes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë transmetim të parë në televiziv, në Report Televizion, ku si çdo ditë dhe si çdo mëngjes do ndalemi fillimisht te titujt kryesor të gazetave në vend. Më pas do të jetë fjala për ju, ku do të kemi një temë që lidhet padyshim me ekonominë dhe ai vendim më i fundit që vjen nga qeveria për të rritur edhe çmimin e energjisë për ata persona që harxojnë mbi 800 kWh. Do ta fillojmë në këto momente me gazetën Tema për të parë dhe titujt kryesor të saj. Duke filluar me lajmin e parë në faqen 7, Arben Kraja drejt largimit më 16 shtator hapet gara për kreun e ri të spakut. Një tjetër lajm që mund të gjeni në faqen 6 dhe në faqen 7, a jemi vërtet në situatën ku zengjinët meritojnë të dënohen me fatura të frikshme. Ndërkohë, vijojmë me të tjera artikuj të gazetës Tema, kalojmë në krye faqen e saj dhe krye lajmi është në faqen 4, në faqen 5, do vrisnin Babamondin dhe Pandeli Majkon. A mund të hakmerren vërtet Iranin në Shqipëri? Ndërkohë kalojmë të disa lajme të tjera. Gazeta Gjermane Der Spiegel, njeriu më i fuqishëm në Shqipëri shijon pushimet në vilën e ndërtuar për Enver Hoxhën. Stafi i Spiegel ka zbarkuar në oborrin e një shtëpize Buzdetit e pikërisht aty po pushon kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ai një bushtat lartë me sytë mpret, ndërkohë vijon artikulli në brëndi të faqes 3 të gazetës Tema për sot. Ndërkohë në faqen 4, Berisha reagon pas lajmit se do shpallet non grata edhe nga BE-ja, nuk pyes më për asgjë. Ata i paguan Edi Rama. Sali Berisha u shpreh për Euronews Albania se BE-ja ka një rezolut të BE-s në të cilën deklarohet se asnjë vendim për shpallet non grata nuk mund të merret pas një proces gjyqësor, vijon më pas në faqen 4 ky artikull. Në faqen 10 dhe në faqen 11, dëshmia pasi u stërvita nga CIA erdha me mision sekret në Shqipëri, ku do i bënim atentatën në verit gjatë paradës së madhe. Kemi një lajm që është dosier në rastin konkret. Do kalojmë tani edhe të artikuit e tjerë, jemi tek opinionet e gazetës Tema, opinioni i parë, nga Merobaze, vendimi i 9 shtatorit ndau në dy epoka historinë e opozitës në Shqipëri, në faqen 8. Në faqen 8 dhe në faqen 9, Gary Kasparov dhe Michael McFaul, sanksionet kundër Rusisë kanë ende të qara, por ja si mbyllen ato. Në faqen 9, një artikull nga Alba Maltezi, mbretresha e njerëzimit, dihet, ka njerëz që nuk vdesin kurr, vinë në tokë me një mision dhe ikin duke lënë pas pavdekësinë. Gjithë rruzulli bie dakord se mbretresha Elisabeta II është një nga këta human. Vion më tej në faqen 9 ky artikull i gazetës Tema për ditën e sotme. Do kalim tani te një tjetër e përditshme për këtë mëngjes, ditë shtunë. Kalojmë te një tjetër e përditshme, kemi përfunduar dhe titujt e gazetës Tema. Kemi kaluar te gazeta Dita për të parë dhe titujt kryesor të saj. Vendimi si ndryshojnë çmimet e ushqimeve. Produktet e shportës këto janë marzhet tavan që do aplikohen për disa produkte ushqimore bazë, si pasojë e situatës së veçantë të krijuar nga rritja e çmimeve ndërkombëtare. Ndërkohë, futemi më poshtë, jemi në faqen e parë të gazetës Dita, ekskluzive Recep Qosja, mos ligjëroni censurën. Pse ndalimi me ligji filmave të prodhuar për para viteve 90 është një akt absurd, ndryshimi historisë dhe shfrytëzim i të vërtetës. Një ndërmarrje që varfëron kulturën tonë, trashëgiminë tonë. Hiqni veprat e këtyre studiuesve dhe të këtyre artistëve. Hiqni veprimtarinë e tyre arsimore, kulturore, kombëtare dhe shitni çka do të mbetet. Një analizë që mund ta gjeni në faqen 7
të gazetës Dita për të kaluar edhe të disa lajme të tjera të kësaj gazete për sot. E shtunë 10 shtator, shtëpia këshillat e të shtunës nga arkitektja Fatma Diko, rubrika e fundjavës. Kalojmë te një tjetër lajmë, një shkollë me emrin e bashkëpunëtorit të ndjerë të ditës nga Rama dhe Veliaj, bëtë fjallë për kolegun, ish kolegun Andrea Stefani. Një tjetër analizë, kush ishte Stefan Zanovic nga indjeri Mojkom Zeqo, historia e mashtruesit që kaloi gjithë jetën në luks si pasardhës i Skënderbeut. Ndërko, nga gazeta Dita në këto momente do të kalojmë të një tjetër e përdiqme për mëngjesin e sotëm. Kemi kaluar të gazeta Panorama, për të parë edhe lajmet kryesore të saj. Bruxelles ngrin 21 milion euro, kompania kemi munges likuiditeti. Vendimi Ramës 110 milion euro dëm ekonomik, Beketi blokon Alp Kontrollin në faqen 5. Kriza dhe aferat, zëmrimi i qytetarëve, Rama jep dorëheqjen, mund ta gjeni në faqen 9 të gazetës Panorama. Të pakënaqur nga paketa antikriz, të zhgënjur nga aferat e qeverisë, inceneratorët dhe tenderët problematik, shqiptarët apel kryeministrit. Kalojmë në këto momente në të tjerë artikuj të gazetës Panorama. Për sot, zgjedhjet vendore, Rama konfirmon Veliajn në bashkinë e Tiranës, Lali këtu është, leti thonë ç'të duan ata në faqen 6. Intervista show me konfiskimet, preçi do legalizohen parat e krimit. Vijojmë më poshtë. Sulmi i KMT-s si honë mediat norvegjeze u gjendëm në rrezik për jetën në faqen 5. Kalojmë pas tek një tjetër lajm, alkol, kërcim dhe muzik, festa deputetëve dhe ministrave në shesh. Për të vijuar pastaj me suplementin Panorama Plus për këtë ditë të shtunë. Panorama Plus, pas ribashkimit, Bora Zemani shfaqet sërish vetëm, Donaldi feston ditëlindjen si single, detajet nga Dasma, Ermina Mevlanit dhe Shkëlzen Berishës, menyja tradicionale dhe kush janë tëftuarit VIP. Mund t'i gjeni në faqen 13 dhe në faqen 20 të gazetës Panorama. Për të vijuar me opinionet, Mbretresha e madhe Elisabeth dhe ne nga Artan Fuga në faqen 23. Kalojmë poshtë, siguria kibernetike, përgjegjësi sovran Republikës së Shqipërisë nga General Piro Ahmetaj në faqen 23. Do kalojmë tani në një tjetër të përditshme për mëngjesin e sotëm për këtë ditë të shtunë. Kemi kaluar te gazeta shqiptare për të parë edhe titujt kryesor të saj. Opinioni i ditës nga Ndriçim Kulla, çfarë po kërkon të devijoj kryeministri që po hakmerret me shkatrimin ndaj medias së lirë. Vjen më pas me një tjetër opinion të ditës nga Brendan O'Neill, omazhi një republikani për mbretreshën. Kalojmë të lajmet më në brëndi të gazetës shqiptare për sot. Rritja e çmimit ushqimeve dhe katërfishimi energjisë elektrike zhgënjim me paketën antikriz. Zëmërimi në kulm, qytetarët ka kriz, Rama t'i japi dorëheqjen. Konsumatorët të pakënaqur me masat financiare, flasin pensionistët, spaguajmë dot as kafen, 100 lek rritje për neve qesharake. Kalojmë në tjetër lajmë, vendimi Ramës 110 milion euro dëm bugjetit, Bruxelles blokoi 21 milion euro për çështjen Beketi, Alp Kontroll, kemi munges likuiditeti, nuk punojmë dot. Shteti blokoi asetet e biznesmenit italian dhe i mbylli televizionin kritik me qeverinë në faqen 5.
Kalojmë në të tjera lajme. Kryetari i PD Berisha Baset në Shqipëri i lëvizte Vis Martinej që e zhduken dhe Olci vëllai i Edi Ramës vion faqen 4. Kalojmë në tjetër lajme, ishte vërtet e nevërishme aksioni palishëm i KMT-s skandalizon të huajt, shëmbjet në rezort i hon në mediat norvegjeze, turistët tregojnë të merrin, kishin frikë për jetën. Ndërkohë kalojmë edhe te një tjetër lajm, inspektimi i Bledi Çuçi zbret në terren, i gjen 1200 metra katroshte spallatit në Farg në faqen 3. Sa duhet paguani policia me qira nga privatët me 1200 lek për orë do të mbrojnë investitorët strategjik në faqen 8. Ishte përndekurit lista e re me emrat e 1500 përfituesve në faqen 22 dhe në faqen 23. Kadastra legalizimet emrat e pronarve për Elbasanin në faqen 18 dhe në faqen 19 të gazetës shqiptare për mëngjesin e sotëm e shtun 10 shtator. Po kalim tani te një tjetër gazet që na ka mbritur në redaksin ton për këtë mëngjes. Kemi kaluar tek Panorama Sport për të parë edhe titull kryesor të saj. Duke filluar me lajmin e parë, trajneri pranon ofertën nga klubi Tetovar, por e ka hallin te sulmuesi. Tirana në provim, Shej driblon Shkëndijen, Bardhe Blu duan kthesën pas humbjes, Çela fiton Kastrioti në faqen 4 dhe në faqen 5. Vijojmë me lajmet nga sporti shqiptar. Peshngritësi, Qerima e Qeveria nuk i punson kampionët në faqen 12. Kalojmë në faqen 2 dhe në faqen 3. Barazimi, Teuta, Panishan, Kuksi reziston me 10 vet dhe i hakret arbitrit në fund. Një tjetër lajmë në faqen kryesore, Josa nuk jemi shalqime prov, kujdes me Egnantian. Ish kapiteni Bylukbashi Partizan je për titull, por ruhu nga Vllaznia në faqen 6 dhe në faqen 7. Ndërko, java e 4, një ditë më parë, Teuta Kuksi 0-0, ditë në sot me në orën 3 të drekës, Kastrioti Tirana, Egnantia, Vllaznia në orën 15 në orën 3, ditë në diel, Laçi Bylis në orën 15 dhe Partizani Erzeni në orën 17:45. Vetëm i përsëritë sporti shqiptar, kalojmë tek kategoria e dytë, ose kategoria e parë, si që i thonë ndryshe, Flamurtari Korabi në orën 3, Burreli Tërbuni në orën 3, ditë në sotme, Tomori Lushnja në orën 3, Beslidhja Besa në orën 3, Apollonia Turbina në orën 3, Luzi 2008 Oriku në orën 3, dhe ditë në diel, një ndeshje e rëndësishme kategorisë e parë, Skënderbeu Dinamo në orën 17:45. Skënderbeu Dinamo Dede sfid për vitrinë në faqen 8 dhe në faqen 10, duele të zjarta, Tomori teston lushnjën e Durrës. Kemi kaluar tani te lajmet ndërkombëtare nga futbolli italian fillimisht. Në faqen 14 Milan Pioli urdhëron Origin ndaj Sampit Radhajote. Kalojmë tek Interi, kërcënon Kosovari Inzaghi Hesht pas humbjes Vojvoda, kush është Interi? Prezantimi Paredes, unë dhe Di Maria firmosëm në plazh për Juve në faqen 14 dhe në faqen 15. Ndërko, jemi të sporti dhe të futbolli anglez, Premier Liga qanë mbretreshën shtyhen ndeshjet në faqen 20. Në faqen 18, Xavi provokon Bayernin, Leva është super. Dhe lajmi i fundit i gazetës Panorama Sport për këtë të diel, për këtë të shtunë 10 shtator, në faqen 11, Legionarët, Broja, më i shtrenjti, Uzuni, Shpallet, lojtar i muajt.
Nga sporti dhe nga titujt kryesor të gazetës Panorama, do të kalojmë te gazeta e fundit që na kam rritur në redaksin ton për ditën e sotme. Jemi te gazeta Kushtrim Brezash për të parë edhe titujt kryesor të kësaj gazete që është edhe organi i organizatës e veteranëve dhe pasardhësve të lansh të popullit shqiptar ndër Rikombit. Konferenca e Pezës hodhi themelet e bashkimit popullit shqiptar në luftë kundër pushtuesve të huaj. 80 vjet mesazhet e këtij kuvendi pluralist mbeten për herë aktuale. Në faqen 5, kur përgatiteshim për mbledhjen e konferencës së Pezës, një tjetër lajm që mund ta gjeni në faqen 8, edhe zona e Sakranit ndjeu peshën e 3 operacioneve fashisto-naziste. Rrugë me emrin e luftëtarit Isuf Boja, shembulli frymëzues i Dalip Hoxhës. Një tjetër artikull i gazetës Kushtrimi i Brezave, Tiran, certifikata e mirënjohje në çdo shtëpi veterani në faqen 2, vlorë analizë me detyra konkrete në faqen 2, patos të gatshëm për të kryer detyrat që u organizon organizata, faqen 2, lansh në libra dhe filma, shtigje të luftës, kalim faqen 3, Skrapar festohet me madhështi 80 vjetori i çlirimit, Sarand, brigada e 19 sulmuese ose brigada e vllazërimit në faqen 6 të gazetës Kushtrim Brezash, e cila ishte dhe gazeta e fundit për mëngjesin e sotëm që kam rritur edhe në redaksin ton. Kemi lexuar pothuajse gazetat kryesore që na kanë mbërritur.